E ka përcaktuar Resulullah s.a.s. ka thon qeni zi. Ka thon Muhammed s.a.s. mos me qen, se friksohem se po humbin një fort të tërë të krijesave të Allahut, kisha më urnu që kret qent me myt. Mer po ka thon, po friksohem se po humbi kret një lloj që Allah ka dështi ka kriju. Por ka thon, ku ti shihni qent e zi, mbytni se ata janë shejtane. Qen i zi kret, që s'ka asnjë pikë të bardh, që s'ka asnjë vit të kuqe apo të verdh apo në ngjyrë tjetër. I ke pa do qen un kështu për në mes po shoqja, si ne po në televizor do çipi majn, do turqis, do koktare, manekene, se ndë çipi majn shpej, edhe vetlat e zeza dhe likurën e zezë, pivi zlën si kur panter, si pum me qen, asnjë pikë se ka, që kjo është shejtana. Edhe ka thonë Muhammed a.s. mytë, kur ai zikret, mytëne ka thonë se ai është shejtan. Dhe kur të qëndrohet në gjales, në gjarpën, apo në qen, e përjeton vdekjen njëjtë si kur që e përjeton gjapni apo qeni. Dhe thot, mytët, bo aki edhe me guri mush me mytë, se kështu në gjuj guri, së në mbytë gjinin. Po kur qëndrohet në një fund, me lejnë Allahot e bënë këtë punë, atëherë mbytët,